Vllaznia është ekipi kampioni Shqipërisë në boks. Shkodranët rëmbyen titullin kundrejt Tiranës pasi 7 sportistë të tyre arritën të triumfonin në kategori të ndryshme. Konkretisht në ndeshjet e zhvilluar në pallatin e sportit Farije Hoti në Tiranë, kampion për Vllaznin u shpallën Rifat Bajrami, Emanuel Koço, Ani Haxhillari, Arjon Kajoshi, Senad Drini, Gelian Rajku dhe Nelson Hysa. Vështirë, edhe për faktin që u zhvillua në Tiranë, edhe për faktin që Tirana kishte plotësuar gjitha peshat, edhe për faktin që dihet që Tirana si mjet ka kanë shumë e favorizuar edhe nga ana ekonomike. Ka pru shumë boksierë edhe për jashtë me pagesë shumë të mirë, por ja ritme. Di me thanë që edhe mund të cilësoj edhe një nërë kampionatet më atë forta që është zhvillu të 32 vite. I gjithë ekipi i Vllaznis fitohen një atetikoj trajnerit Zëvendës për strategjin e ndjekur në kampionatin kombëtar, ndërsa Zëvendës trajnerit zbuloj se në një kohë kur përgatiteshin për kampionatin, e ende se dinin nëse do të merrnin pjesë. Na dhe në një javë para kampionatit ishim pikëpyetje, a do të marrim pjesë me ekipin e plot apo nuk do të marrim pjesë sepse nuk kishim lek. Sepse edhe projektet, sportet janë projektet, ishin të mbyllura dhe ishim shumë keq me anën e buxhetit. Për Vllaznin ky ishte titulli 25 në histori, ndërsa Tirana që për pak e humbi, organizoi një kampionat të shkëlqyer që ofroi vetëm emocione dhe spektakël.